Bëhem më e rrezikshme në tokë. Bëhem më funny. Më funny edhe më lirshëm ashtu. Cili është ai vend ku të është ndezur më shumë aventura gjatë një ndalese? Kur i ndrën uniformat e kompanisë për veshje të lirshme. A bëhesh po aq e rrezikshme në tokë sa je elegante në ajër? Bëhem më e rrezikshme në tokë. Bëhem më funny. Më funny edhe më lirshëm ashtu. E heq uniformën edhe. Cili është ai vend ku të është ndezur më shumë aventura gjatë një ndalese? Në Romë. Roma më ka pëlqyer shumë. A i ke vizituar të gjitha vendet e botës? A ka Jo, ka shumë vende që s'i kam vizituar. Si për shembull? Ka shumë. Portugalia, Spanja, nuk kam qenë. Ka vende plot. Por për këtyne të pëlqen më shumë ti Roma? Roma. Prej atyre që kam vizituar, Roma më pëlqen. Si e sheh shoqërinë kosovare sot? Kjo është një temë që nuk kërkon vetëm një përgjigje, por mund të them që është kthyer në një shoqëri pak sipërfaqësore. Nuk merren shumë me thelbin, po merren shumë me sipërfaqen dhe me gjërat parëndësishme.